am doing is my duty. Kryeministri i Kosovës ka pamjen e lënduar të një djalë të rinë në shkollë i cili mendon se ka bërë gjithçka që duhet për tu përshtatur, por prap zbulon se askush nuk e pëlqen. Por prap Albin Kurti, i cili dërgoi kryetarët shqiptar në katër komunat me shumicë serbe, përkundër këshillës së partnerëve ndërkombëtar për të mos e bërë këtë, nuk është penduar. Kështu e nis shkrimin e saj mbi situatën në veriun e Kosovës gazeta prestigjioze britanike The Time e cila ka intervistuar në fundjav Kryeministrin Kurti, tek sa kujton se partneret e kishin dëshkuar me përjashtim nga stërvitit e përbashk të atë natos, ta e më citon Kurti të thot se shpërblimi për këtë, do tjetë më poshtja për fundimtare e presidentit ultranacionalistë të Serbis, Aleksandr Vucic. Ne kemi nevoj për ndimë në shëbëas, mbretërisë bashkuar dhe bëjes, por kjo ndimë nuk duhet të jetë në drejtim të qetsimit të autokratve ashtu si kunder e ka bërë edhe në prononcimet të tjera gjatë këtyre ditve, kur ti mbrojti qëndrimin e qeverisë të ti për The Times, duke thënë se pombron të sundimin e ligjit dhe demokracin, të cilat nuk mund të mbjetonin, nësa i do t'i dorzojnë nga të smimeve të një miku të Putinit. Bë e Britania e madhe, ata e njojnë procesin demokratik të zgjedhjeve, në sekretari nuk do të punoj nga zyra e ti, nga do të punoj a i. Kur që i thot mëtej për të përdiqme se do mbante të mbante zjetë reja, nëse serbët do të premtojnë të mos i bojkotojnë ato. The Times është kruan se diplomatët sugjerojnë se Kurti po përpi që ta tregoj veten si një Zelenski ri. Ata thonë se Kosova është shumë ndryshme nga Ukrajina dhe se nklava serbën gjason më shumë me Irlandën e Veriut se sa me Donbasin. Tu kërkosh serbëve atje të harojnë Beogradin, është si tu kërkosh katolikve të Irlandës e Veriut të harojnë Dublinin, shtonë mëtej media britanike.